Ka disa muaj që në martenitetin e Korçës nuk kryen analizat e pap testi duke e krijuar vështirësi pasi këto janë analizat të domosdoshme për një femër. Sipas mjekëve të martenitetit, një ndër shkaqet kryesore që nuk lejon realizimin e këtyre analizave është mungesa e reagentit, e duke lënë pezull jo vetëm punën e laboratorëve, por mbi të gjitha shëndetin e pacientëve. Për këtë fakt ka reaguar dhe drejtori i martenitetit të Korçës, Michel Papakozmaj. Aktualisht ekzaminimet e ginekologjike, pap testi dhe kolposkopia nuk realizohen në maternitetin tonë. Ndonë se këto janë ekzaminime të rëndomta, thjeshta, por ka qenë një periudhë që ne kemi punuar, ka qenë një fondacion Medico del Mundo, i cili ka bërë një donacion dhe ne punuam, filluam me pap testet, por pastaj kjo punë mbeti pezull, nuk ka reagente, dhe shërbimi anatomisë patologjike nuk përgjigjet tamam për ekzaminimin e patologjisë. Mendimi tim është që rikthehet dhe kosa nuk është problem. Nga ana tjetër, Papakozmaj shton se në këtë martenitet, jo vetëm që nuk realizohet pap testi, por mungon edhe një tjetër aparatur e quajtur kolposkop, e cila tregon edhe avancimin e sëmundjes nëse tek femrat konstatohen probleme nga pap testi. Pap testi është aq i rëndësishëm sa shpëton jetën, nga ku si sa dhe ju, është një ekzaminim i thjeshtë që ka të bëjë vetëm me ekzaminimin e qelizave në qafën në mitrës të gruas, rreth qafës edhe brenda në qafës, dhe diagnostikohet në qovë se ka qeliza të dyshimta për sëmundje neoplazike, kanceroze i femine. Në qovë se ka dyshimet më të vogla, atëre fillon procedura e trajtimit e mjekimit ose e ekzaminimet të tjera të kolposkopisë, të biopsisë dhe veprojës i pas rastit. Është ekzaminim shpëtimtar për gruan. Pra ndaj, thashëve më parë që paptesi është ekzaminimi i rutinës së edukatës qytetare. Mos realizimi i paptestit si dhe mungesa aparaturave të tjera të nevojshme për diagnostifikimin e sëmundjeve ka bërë që me qindra pacient femra i drejtohen kryeqytetit apo edhe klinikave private për këtë lloj shërbimi, por kjo rrugë sigurisht që koston më tepër para dhe kohë të harxhuar.